Aj, tu ci tnija! Ajde, ku makinio kosen! Ku ga bombori, pa cijel lopa ruk prekada! Fleti da je herbre! Ujeni da ostavam, mi se vidi Reddit Pop TV, Kibble Double G, MCD, Unio Mendriti, Hello Fashion TV. Kujeni da ostavam, mi se vidi na Reddit Pop TV, čpar intro je god, od doj doj. Sot jena kësi bëni loj special që shpeshe një lëvet, jena të lujt të ngot komësho. Që sa se kena lujt, do sta kit loj edhe sot kena me lujt. O, Faruk i pas ka bo investime, nëse kini qef do sta me pa pjesën e 4, që shkjo pjesa 3, pas shumë ku është, këthejem, edhe e këshujim që Faruk i pas ka bo investime. Nëse kini qef me pa pjesën e 4 të Hello Neighbor, Alfa 4 shit, atëre, 1000 loj ka qëtë video, edhe bënë një share edhe komentoni Faruk is back, hashtag Faruki is back. Komentoni qëtu edhe sa ma shpej që t'munëm, sa ma shpej që t'muna. Komunu me bo pjesën e 4 edhe shkojmë tash të këshujmë Faruki që shështë aj komungu ish Faruki. Faruk! Koja Faruk në burbre? Koja më në burbre që sot t'ku po? Pas ke bëj investi ime pa, pa pesha. Dë far trejnë e pas ke bëj, ku je mërë ti mërë? Që u Faruk? Qështë Faruki? Alla jini Faruk qështë jesë, s'për këtëse me ta fu se pas ke ongër hudër për t'vjeni rakues. Qështë jemë në burë? Ua Faruk? Ua ik! Faruk a alo se ke rrukit sa nota! Ua kuku! Ua kuku më tonë! Ua Faruk! Ua kuku në më për shpet! Ua ik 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 ik! Ua Faruk e Ronaldo bre! Kumër burë, a ki majtë li pjadat vrapimi ta shka puna jo të kështu? Ataj që pa t'hin shpje me ta borë rotull shpjiz dhe kom ljone. Evo Faruk burri bra. Tek shqyjim ku qyku qysh. Uop. Nal mërë dëmona pa djec. Qysh mërë pika ashtu. Nalu! Hapi kraun! Ku shkaj mërë? Ku shkaj? Qyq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 
A fjallë mërë burti na herë. Koja në onën. Hej! Pisi thimë. A taj të sekuo se pata morë si se kom njonë. Okej, dosta. U këthyp të fare uki. Ja lisi me përët du djeli. Se nota. Sërri ke nota dhe thashaj tja fos pak gjumë. Qa të me anat shpeja futa gjumë. U gjua që për patikën ku e kom. Ama për patikën. Tja që më hirusha. O, Farok, që ta kom lini patikë. Bere. Qërë bërë bërë, sa e ki numërën, 36, a që, bash 36, në tek qyri po, la bash 36 që e ki. Bërë, Farok, aaaah! Që ka bërtet, atë dhim ti, Farok, a? A që t'kallën, t'kallën, ishë më stani, në shtu i fare, ani më stani, një që, Farok, që t'kallën, a përshë që t'qilt. A ti, Farok, që ashtu e ti ka shpija, ty, Farok, së tash. Jo, Farok, burri, bre. O, ka të me mëzoni. O, mëzoni, of, of, ik! Kuku, o, bo, po i shpejt. Që a kofshtin, ka njës me... A pa dalin njës banonet? Uf, ik... Po në shkej që shtë tash... Uf, sa të kanë bre! A njën t'i rajkon me t'il shmeja, jo, dhe mësafir! Hajde bun me t'mirë se me t'zër valoj... Sma s'pon a shkoj njës me t'zër... Ajt, kapëm s'tash! Kapëm s'tash, vis... T'kom hi t'shpe... Që e lompen... O, së ka qëllit. O, kuku, ha? A qëllit së të dyrë. Së po qëllë ka banjëve, pas ka të preshtë. A, së ban me shruin, që bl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 
Opa, që i krejt paketat, meri paketat me çikulada, se sen si jo kam vynë. Meri paketat, Farok! Meri paketat, opa! Ajde, Farok, meri paketat! Ajde, Farok, meri! Ta ku mu shpin paketa! Rrit qëhet besht të fshis, bema se... Ko gjaj e fort ke... Bema bishtin e fshis. Bema, gjashtu bishti fshishes. E jo, Farok, tash vit qatë pjesë për kësyra, ani mërë t'hin shpion e. Masi, e ki në men me nejta nej, për t'hin shpi. Arte, njekëm t'i mu që tash. Qa e do s'ta gina që liftin tash nga të shku të nelti, shola Faruk nuk nga vjen. Pis mu shtit. Që këtë nga vjen Faruk i s'ty do s'ta. Faruk të rjehi, për t'kaldzaj. Që tu tash do t'me i, ja? Që është me i tash në që tu? O! Ejo, Faruk, pi, si se ka ndonë në nërë, që ta shkerët njëra për galion. Ape kraun! Nuk te kom leon. Ale, nashta nuk bujmë zhurëm. Që, ku e ka qitë kitë fart njërin këtu, i kek me qëto. Që ashtë unë gjithëm tash, hajde man, fund, unë gjithëm. Pa kuna e zhurëm a e Farukit, po qysh me i mrena, si të zbëdi. Hajde Ina, Ina, qa ko këtu? Farok, qa ki këtu? Qa kjo, që paketa, hypëm do s'ta në tretin katë. Hello, ka njeri që ja ku pështin? Qa që kjo? Qysh, e nolla s'ta. Mirë badhe e nolla. Ditat, ka do t'me shku, a do t'me shku të nelte tash. Po, hajde që të nelte. Këtu të nelte s'ma s'ka kur gjo, s'ma bën me shku ma nej. Të shkallat të pusht. O qysh me hi. Qysh me i jesina. Okej, hëtë shkojmë shkollat të poshtë, këshim qa ka si të poshtë. He he, që Faruki, qa kjo? Kur gjo? Qa kjo dirë kështu? Që për mëra poshtë? Kusht ta ka ndresht që të më delë të shpis? I qartë kjo ka? Ha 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 ha! Pa, kush është tajtë është t'i lakë? Opa, ka me shkuo vla. Aha, që? Tash, unë i loqë që tu, o dhe më nëna me hybi qysh. Opa, o, Faruk! Oh! Hin! Bre, bre, na të shpeq aty, rasu! No na bira dhe është milajmë zeka, hajde im që tu, oh! Ku bre, milajmë, ku s'ta ku mora të anot. Hajde, hina ma në fund, po bajka, po bajka. Ishtë një trikës kom. Që, mu e kë qelëci. Që ka po mëre? Ku e kom qelëcin? What the fuck, që është kë? Qa qky, qky ko ka magnet, se po ngri. Qyri qelc. Apo në me morë, mere, mere qit qelcin. Nështë ta të të menoll magnetin, përët nështë ta tja hi. Së po po kur gjo me morë. Kërët magnetin, bili ma morë dhe qelcin që e po ata. Dika të të menoll ta. Përët të tretin katë qkej. Ka vlona e sen që të në tretin katë. Kur gjo. Kujo s'pas ka do s'ta në tretin kat. Nese na penolim që tu kismet e pashdojmë në epizodit tjetër. Fajde shumë që e qëjtë këtë video me Farukin. Hashtag Faruk is back. Një mi lojka, bënë e share, një komend që aty ne. Edhe shimi vini rashme, tuk tuk.